Zjarri një ditë më parë në bibliotekën kombëtare ka dëmtuar tre rafte me libra, kryesisht botime pas viteve 2000 në gjuhën shqipe dhe në gjuhën e huaj. Këto janë të dhënat paraprake që bëhen të ditur përmes një komunikimi për media të bibliotekës kombëtare. Ky institucion thekson se është ende në fazën e pritjes së raportit të ekspertizës, por përjashton mundësinë se nga zjarri janë djegur mjediset ku ruhet fondi i vlerave të rradha, arkivit shqip, si dhe të dhënat kombëtare të bibliotekës. Në lidhje me shkaqet e zjarrit, burimet pranë shërbimit zjarrfikës thonë se ngjarja ka ndodhur për shkak të një shkëndije elektrike, shkaktuar nga djegja e neonit. Shërbimi zjarrfikës u desh 1 orë 30 minuta për të izoluar flakët, ndërsa ndërhyrja u shoqërua me probleme asfiksie tek disa efektiv. Biblioteka kombëtare nuk do të jetë e hapur këtë ditë për lexuesit, për shkak të problemeve të aspirimit, si dhe në kryerjen e ekspertizës së ngjarjes dhe inventarizimin e plot të dëmeve materiale.